Ba unë e sanë si bona atina dit, ja nisi mu ma lujt koqen. Kur e shoh, isha dul jashtë si pill. Edhe Kozako a kom bohet pidh. Unë a Kozakun zakonisht gjithë e kam dasht, se është... Kozakun e kena shok, Kozaku është çun i mirë. E kam dash gjithë, pasha Zotën, gjithë e kam dash, po e, mi, ma përkraka atë kuqin shumë, a din më thësha, oke. Po Kozaku shkret s'ka ça të bëj me këto se i zë rrota bishtin, më shaj njëri, shaj tjetri. Jo, po pja, ai ja ka nis, ai, ai kuqi ja ka nis me mu me lujt koqe. Kozakut i ka zënë rrota bishtin. Sa më ka respektu? Ha. Kozaku i ka zënë rrota bishtin, nuk ka ça bëj, shaj njëri, shaj tjetri, është detyrum Mylli TikToku. Zio me mu, zio me Farin, zio me Gushin, mos ty me njeri. Po jo se i plasi se t'jetë për Kozakun për shpirt me këto që shpajtuja i qiro i, i therë. T'jetë për Kozin, me rob shpije. Po leja të shi, se kështu janë punët edhe se Kozi është çun i mirë. A shumë çun i mirë, visha shumë edhe lipirës që janë unë. Si lëpirs. Unë ja tham fytyrë. Pa mirë, kush futet live në TikTok të shi se është lëpirs, ma gjej një. Na, Ti je lëpin me gjithë bole më, ne thot. Come on, Grace, mos ja qipe në onë, mos falë që shtu se i ki 600 veta një na po të beson, 5 vetë me të besu, 5 budallë, po onë edhe shtohen këta budallët. Ta shtohen, Bën shaka. ta bon fis madhe bohen, po, më po, rob shpije, po, ma po. për në onën ja qifsh. Për kot familje se çuna lesa, ja thash kot me ngacmu se vdekshin rob. Ma për se i kam të vasën të edin shumë mirë, ma për se besojnë Për këta kot fëshira tani. Për kot familjes, me rob shtëpi bëj shaka se kjo nuk ta lëpin, kjo vesh ta merr direkt kështu. Telegram! Ka lëpirje. Të erdha pasha zotën. Qkel me kera. Majmun. Po çuna bëni pak like edhe share, vesh like, vesh. A do bëjmë në lojë të fortë me dënime? Po se kam kërkan këtu. Mori perandori, mori shefi. Njerëz, bani për like, ka pse s'po... Ej, tri herë fytyrën tem, vish tri herë fytyrën Sekond, tem. i sekond, se më ka marrë shefi, i sekond se shtu fol pronari i madh. Përshëndetje, si kalove? O, diamanti i Shqipërisë. Ku je ta kësha zemër? Diamant, jam diamant për vetë dhe unë jam i Ti vdek familja, zio, kush njeh ty ka njoh diamant, pasha Allah. Ku je? Ku je? Live. Jam Filip. Ta, Fili live, për zanin, zanin. zanin. Njerëz, bani like-a njerëz. A ka mundësi këtë mu ma shpërnda live-in toni për shëndetje, këtë bashk njerëz, këtë mu ma shpërnda live-in. O, Fina. I ka i sekond. Hadi, hadi, ta shifsha a kurvë se të ka pjelo hadi, O, Fina. hadi jo. O, çuna, i ka i Filmi. sekond. I ka i sekond se nuk e di me kë që ka zënë Aleksi, pas ka bërë llafe, i ka i sekond, ça.